Përshëndetje shikues të Info Morning, mirë se erdhët në Channel One. Do të jemi në këtë ditë shtunë së bashku, ashtu sikurse gjatë gjithë kësaj jave për sjellje këtu dhe për të transmetuar gjithçka çfarë përmban në vetvete Info Morning në fakt që është dedikuar informacioneve të 24 orëve të fundit, por sigurisht edhe informacioneve më të fundit të cilat na vijnë me anë të pasqyrimit të shtypit të ditës. Por si gjithnjë, do ta nisim me atë që të gjithë jemi të interesuar për të parë se cilat janë temperaturat e motit për ditën e sotme e që do të na shoqërojnë gjatë orëve në vim, në mënyrë që të kemi mundësi që të planifikojmë se cili prej nesh edhe planet tona për fundjavën. Ndjekim parashikimin e motit dhe rikthehemi sërish së bashku në studio. Që në këto temperaturat e parashikuara për ditën e sotme, në këto momente do të vijojmë me ndryshime që kanë ndodhur në kursin e këmbimit valutor, shohim së bashku. Hape dhe si pari në pasqyrimit të shtypit të ditës, se do të nisi me gazetën Shekull, e cila vjen me krye artikull revolt në Partinë Demokratike. Basha Ik dështon protesta, opozita mbledh rreth 2000 protestues në bulevard, Berisha i bën 150.000. Drejtorët e bashkive, lista të zeza për punëtorët e ujësielësit dhe gjelbërimit, Amulli, Te Greva, Euris, Bashkëshortët, Liman dhe Luljeta, Lika, Berisha në shkarkoj dhe dhunoj në 2007-ën. Koço Kokdhima, marrveshja jon për të rimë këmbur pasurinë e banorëve të Himarës, është ky një tjetër shkrim të cilin do të keni mundësinë ta lexoni në brëndësi të gazetës Shekulli. Konferenca për abilitimin arkitektonik të Bregdetit e iniciuar nga deputeti Sarandës, prezentohet projekti që do zbatohet në zonën e Himarës. Banorët në shkruajnë marrveshje për mbrojtjen e territorit nga ndërtimet abuzive në faqen 4 dhe 5. Ilir Meta, punësimi, prioriteti i qeverisë nga Çorovoda në faqen 2, lista, Ministria e Financave, 454 kompani që përfitojnë rimbursimin e TVSH-s në faqen 14, opinion, protest për të provuar ekzistencën në faqen 9, Peshkopi, festonin mbarimin e shkollës, humbjetën në aksident maturantja në faqen 13. Dhe më në brëndësi të gazetës Shekulli, do të keni mundësin të gjeni të tjera zhvillime, do të ndalemi tek
suplementit, pra në brëndësi do të shohim zhvillimet sa i takon jo vetëm veprimtarive politike në vend, por edhe atyre kulturore, jemi me urdhrim prona shtetërore, zbardhen procedurat për marrjen me qira. Tragjedia në Kurbin, nëna vret vajzën dhe veten, lë letër lamtumire. Mimoza Keqi, 40 vjeçë, ekzekuton vajzën e saj 15 vjeçë dhe më pas vret edhe veten. Ndërka që do të ndalemi në kultur, Laura Nezha jap nga shpirti për muzikë dhe teatr në faqen 16 dhe 17. Luljeta Leshanaku dhe Lazer Stani të mbështesim vlerat e familjes në faqen 10 të gazetës Shekulli. Dhe këtu kemi mbyllur titujt kryesor të gazetës Shekulli për ditën e sotme, do të bëmi gati për të vijuar me një tjetër të përditshme dhe do të jemi me gazetën e radhës, është Rilindja Demokratike, e cila vjen për lexuesit e saj me disa shkrime më të rëndësishme sa i takon zhvillimeve ekonomike, politike dhe sociale në vend. Në fakt duket sikur të përditshmet tona edhe një ditë pas protestës, fokusi i tyre mbetet tek protesta e djeshme e opozitës. Rilindja Demokratike vjen me kryeartikull protestat nuk do të ndalen. Rama në shtëpi është ky motoja, pra dhe mesazhi i përquar gjatë protestës së mbajtur një ditë më parë. Për të vijuar me të tjera shkrime i ka mbetur të zgjedh orën e dorëheqjes, është ky shkrim i cili vijon pra në brëndësi të gazetës Rilindja Demokratike, sërish në lidhje me protestën e djeshme, Berisha, Rama i implikuar në trafikun e drogës, po mblidhet edhe opium. Do të mund të lexoni këtë shkrim në brëndësi të gazetës Shekulli, Bashkimi Evropian, krimi i organizuar po minon liritë e shqiptarve. Kush është keq përdorur, zoti Tahiri, una apo ti? Një tjetër pyetje kjo e ngritur nga e përditshmja Rilindja Demokratike, përgjigjen e së cilës do të keni mundësinë ta gjeni në brëndësi të saj. Dhe këtu kemi mbyllur edhe titujt kryesor të kësaj gazete për ditën e sotme, për të vijuar me një tjetër të përditshme, do të jemi me gazetën e radhës në cilën do të shohim se çfarë ka zgjedhë kjo e përditshme për të sjellë për lexuesit e saj për ditën e sotme. Do të jemi me organin e lëvizjes socialiste për integrim, e përditshmja integrimit do të shohim në fakt dje kryeparlamentari Ilir Meta ka qenë i pranishëm në Çorovod aty ku është përuruar edhe fabrika e inaugurimit sa i takon biznesit Fason, punësimi prioritet. Ilir Meta inauguron fabrikën Fasone, 300 të punësuar në Skrapar. Është ky kryeartikulli i gazetës Integrimi për ditën e sotme, në cilën ju do të mund të lexoni disa nga shkrimet më kryesore për të vijuar më pas me të tjera takime. Edhe një vend i vetëm pune të hapet është një gjë e madhe, është një gjë e rëndësishme sepse bëjmë një familje më të lumtur. Prioritetet e punësimit në çdo krahin të vendit që këto bukuri përallore e natyrore na falën në mes dhe të mos braktisën nga njerëzit, është ky kryeartikulli gjatë vizitës kreut të parlamentit Ilir Meta në Çorovod, si që shikojmë aty është me përfaqësues të biznesit Fason, ku ka mundësuar të paktën deri të dhënat e tanishme. Kjo ndërmarrje e re e inauguruar gjatë ditës së djeshme siguron rreth 300 vende pune. Përparim Spahiu, synojmë investime të vazhdueshme që ky qark të mos cilësohet më si zona më e varfër në faqen 4. Kristian Danielson, statusi objektiv kombëtar, lërini me një anë përplasjet politike, ka qenë ky fokusi i zhvillimeve kryesore në të përditshmen Integrimi për ditën e sotme, ndërkaq do të bëhemi gati për të vijuar me një tjetër gazetë dhe për të parë të tjerë tituj kryesor, do të jemi me të përditshmen e radhës, të cilën ju do të shikoni në këto momente në ekran dhe do të ndalemi tek titujt e saj të parë dhe kryesor. Është gazeta Koha Jon, e cila vjen me titull kryesor Rama ik, por Rama nuk ra. Është sërish kjo e përditshme pra dedikuar zhvillimeve të protestës gjatë ditës së sot, gjatë ditës së djeshme, proteste e opozitës në sytë e policës që ruante
kryeministrin. Duket se gazeta Koha Jon e ka parë të proteste dhe nga këndvështrimi i forcave të rendit, të cilat sigurisht që kanë qenë të pranishme për të mundësuar që kjo protest, në këtë protest, pra gjithçka të shkonte ashtu si ç'ishte, edhe paralajmëruar e qetë dhe pa probleme. Do të ndalimi tek një tjetër shkrim, kali vjetër dhe protesta, Himara, Kokdhima dhe pushteti i sotëm, bilanci qeverisjes, opozita dhe drejtësia. Janë këto disa nga titujt kryesor të gazetës Koha Jon, të cilën do të mund të lexoni të detajuara në brëndësi të saj. Gjithashtu do të gjeni speciale nga shëndetësia, rrudhat e syve, kremra që duhet të përdorni, ushqimet që luftojnë antisklerozën dhe si të evitojmë rreziqet e infeksioneve në pishina. Sot 70 vjetori i Kongresit të Përmetit vjen në ky shkrim pra si retrospektiv dhe në përkujtim të këtij përvjetori të rëndësishëm të Kongresit të Përmetit për vetë kohën kur është themeluar dhe rëndësinë që ka pasur. Deputeti Spartak Brau sot vendos bustin e Enver Hoxhës në përmet në faqen 9. Dhe me këtë shkrim ne kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës Koha Jon për ditën e sotme. Ka qenë gjithçka që kjo e përditshme ka zgjedhur për të publikuar në faqen e saj të parë, ndërsa deri në këtë moment pra nga këto gazeta që ne kemi parë janë fokusuar tek zhvillimet e protestës së djeshme, disa tek numri i madh, disa të tjera tek numri vogël i protestuesve, të cilët kanë qenë të pranishëm në shesh. Në këtë moment do të kalojmë tek një tjetër gazetë, do të jetë e radhës, gazeta Mapo, e cila vjen për ju me titull kryesor Facebooku që vret nëna masakron të bijen me plumb mbas shpine. Tragjedia e dy fisht në fush kuqe të Laçit kur 15 vjeçaria Gesara Kuqu u ekzekutua me kalashnikov nga nëna e saj në oborrin e shtëpisë pas krimit. Mimoza Kuqi vret edhe vetëm, policia sekuestron laptopin me ekran të thyer të adoleshencës ku ishte kapur faqja Facebookut. Shoqet e saj shprehin dhimbjen për shoqen e tyre. Në fakt është i bashkëquar ky shkrim dhe me foton e dy viktimave në hapje të gazetës Mapo, detajet e këtij krimi të rëndë në familje i cili vjen ndoshta prej një shkaku që është rrjeti social Facebook. Do të keni mundësinë të lexoni në brëndësi të kësaj gazete. Do të dalim tek të tjera shkrime, katër dosjet e nxehta që do të ndrojnë fatin e Shqipërisë, Shqipëria e re, më e pasur, më e papunë dhe më e lirshme. Vjen ky shkrim në brëndësi të kësaj gazete, ndërkaq do të shohim shkrimin sa i takon vizitës kryeparlamentarit Ilir Meta në Skrapar dhe konkretisht në Çorovod. Punësimi mbi gjithçka tjetër është ky kryeartikulli i kësaj gazete, pra i kësaj në fakt vizite të kryeparlamentarit, ndërkaq do të vijojmë të tjera shkrime, historia e prostitutave në kohën e Zogut, do të mund ta lexoni në brëndësi të gazetës Mapo, Elsa Ballauri, mallë përgjyshet që sollën vetëm edukata dhe të mira në fakt për brezin e ri. Protesta e opozitës Basha, Rama Ik, vendi ka nevojë për një zot shtëpie. Është ky mesazhi i protestës së djeshme në fakt, e cila ka kulmuar pra edhe me fjalën e kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Ndërkaq që në Mapo Weekend në përndësi të saj do të mund të lexoni, Berisha, shefi antikorrupsionit, është furnitori i kokainës së kryeministrit. Intervista Dashamir Sheu, do të mund të lexoni këtë intervistë të tij pra në përndësi të Mapo Weekend në këtë ditë të shtunë, ku data shënon e shtunë e diel në fakt se gazeta Mapo Weekend kështu vjen pra për të gjithë fundjavën, në cilën pra do të mund të lexoni dhe këto shkrime kryesore edhe mbi intervistën e Dashamir Shehut me kryeartikull Qeverisja e sotme nuk rrëzohet nga qeverisja e djeshme.
në faqen 10 dhe këtu kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës MAPO për ditën e sotme. Do të bëhemi gati për të vijuar me një tjetër të përditshëm dhe për të parë të tjerë tituj kryesor dhe do të jetë e radhës gazeta Standard, e cila vjen me kryeartikull për ditën e sot me raporti i diplomatit shëtitës. Është ky kryeartikull i gazetës Standard, ndërsa sa i takon kronikës së ditës, protesta e opozitës mira qytetarë në shesh, Basha Rama i rëzuar moralisht, vendit i duhet zot shtëpie në faqen 4 dhe 5, rregullatoria, ligjiri për tregun e sigurimeve, ja çfarë ndryshon në faqen 12. Krimi në familje masakron me breshëri automatiku vajzën vetëvritet 40 vjeçare në faqen 7. Aksidenti rënd ekskursioni makina me maturantë del nga rruga vdes 18 vjeçare në faqen 8. Ide dhe debat etnokracia a mund të jetë garant për paqe në faqen 18. Raporti diplomatit shëtitës është kryeartikulli i gazetës Standard dhe do të vijojmë mëtej me të tjera shkrime të rëndësishme sigurisht në gossip. Do të keni mundësi të gjeni në këtë fundjavë dedikuar intimitetit. Drena Banzi është ky një shkrim pra dedikuar veprimtarive të artistëve shqiptar të Shqipërisë, të Kosovës, por edhe të viseve të tjera kudo ku ata jetojnë, ndërsa do të ndalemi sërish te kryeartikulli për sa i takon misionari gjerman pse me difrashëri kërkoi neutralitet garant për Shqipërinë. Dhe këtu kemi mbyllur dhe titujt kryesor të kësaj gazete për ditën e sotme. Do të vijojmë me një tjetër të përditshme. Në këto momente do të kalojmë tek gazeta e radhës, do të shohim se çfarë titujsh na ka sjell gazeta Shqip për ditën e sotme, gazeta Tema. Më falni, do të ndalemi tek e katandisin Partin Demokratike. Është ky kryeartikulli i gazetës Tema për ditën e sotme, i bashkëqyruar dhe me foton e protestuesve në protestën e ditës së djeshme, e cila ka kulmuar me fjalën e kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili ka bërë thirrje për dorëheqjen jo të qeverisë, por për dorëheqjen e kryeministrit Rama për mos mbajtje përgjegjësie. Ka qenë një protestë e fokusuar, protestë e cila i është bashkuar në fakt edhe grevës së urit, e cila vijon ende në përballë piramidës dhe në krah të kryeministrisë, ku grevistët e pushuar nga puna kërkojnë të drejtat e tyre për riktimin e tyre më njëherë në vendin e punës, atë të drejtë të cilën ua jep kushtetuta dhe ligji e në statusin në punësit civil të cilin ata gëzojnë. Hetimi i ri i drogës, Partia Demokratike drejt kushtetuese së do t'i drejtojë gjykatës kushtetuese në lidhje me vendimin e marrë në seancën plenare të ditës së enjtës, ku me votat e mazhorancës u rrëzua kërkesa Partisë Demokratike për një komision të ri hetimor për trafikun e drogës, pra dhe javën e ardhshme. Kërkesa e Partisë Demokratike për ngritje në një komisioni të ri hetimor do të drejtohet, pra do t'i dorëzohet gjykatës kushtetuese për të marrë dhe ajo vendimin e saj. Partia Demokratike protest për drogën, Bashkimi Evropian në krah të policisë në luftën kundër trafikut, është ky shkrim i radhës të cilin do të mund ta lexoni në faqen 3, kur binë nëna vret vajzën 15 vjeç dhe më pas vetëvritet. Kjo ngjarje e rëndë ka ndodhur në fshatin Fushkuqe të Kurbinit, një grua ka vrar vajzën e vet 15 vjeçare dhe më pas është vetë vrar dhe në fakt ka lënë dhe një letër pas këtij krimi të rënd, ndoshta edhe për shpjeguar arsyen sepse cilat kanë qenë pra arsyet që e kanë çuar për të ndërmarrë këtë akt të rënd. Të pranosh dështimin, kjo është forcë në faqen 8, PDK-ja dhe shërbimi i saj për vrasje e vjedhje në faqen 9, Europa voton, po kush shkon në zgjedhje në faqen 14.
Dhe këtu kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës Tema për ditën e sotme, ka qenë gjithçka që kjo e përditshme ka sjellë për lexuesin e saj. Në këto momente do të bëhemi gati me ndihmën e regjis që të kalojmë tek një tjetër e përditshme në fakt për të fokusuar tek titujt e saj të parë, për cilët e kjo gjithçka çka do të mund të lexoni përgjatë ditës në vim dhe çka mund të bisedoni në tryezat tuaja të punës, të ditëve të pushimit, të weekendit, kudo që ju keni zgjedhur të kaloni. Është gazeta Shqip që vjen kësa ere me titull kryesor anti-cannabis me avion nga Italia, ndërsa policia do të ndërhyj pra zgjësimin me njerë pas konstatimit të parcelave. Në suplementin ndryshe, plazhin bërin kremi solar që mund të pijet në faqen 15, sekreti shtot fytyra për preferenca tuaja seksuale, dhe Argentin debati për dëmet e pesticideve në shëndet në faqen 18. Opozita mbledh pakën në bulevard Rama, ironizon në adresën e tij në Facebook. Nëna vret vajzën 15 vjeç se donte të shkonte në ekskursion, kur binë ndoqi me automatik në dorë jashtë shtëpije, pastaj vrau dhe veten. Është kjo dhe fotoja e që bashkëqiron pra këtë shkrim të nënës dhe vajzës nga kurbinit, e cila tashmë kanë humbur jetën si pasojë e këtij krimi të rëndë në familje. Greva Uris shkon në me 16 punëtor, pra të 16 personat e cilët janë ngujuar. Do të shohim të tjera shkrime në brëndësi të gazetës Shqip. Humanizëm, luftë në datë dhe në kohë, ktheheshim nga ekskursioni, vdes në aksident maturantja, është ky një tjetër shkrim, tre student fitojnë çmimin Dritan Hoxha, ceremonia në përvjetorin e 6 të ndarjes nga jeta të themeluesit të Top Media. Big Brother, do të mund të lexoni dhe detajet e këti spektakli pra në brëndësi të kësaj gazete, dhe këtu kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës Shqip për ditën e sotme. Do të shkëputemi në këto çaste për pak minuta publicitet pas pasqyrimit të shtypit të ditës dhe do të rikthehemi sërish së bashku në studio. Shikues të InfoMorning, pas kësaj ndërprerje publicitare jemi rikthyer së bashku në studio për të vijuar me pasqyrimin e shtypit të ditës dhe do të jemi me gazetën e Radhës. Është gazeta shqiptare e cila vjen me kryeartikull ndryshe nga që kemi lexuar deri në këto momente, të hymë në Lazarat, Blushi Tahiri të bind Ramon. Deputeti i Partisë Socialiste Shteti pranon kapitullimin e vet ministri Trim. Protestat e kryeministria Basha, qeveria Rama rabash me avionin e drogës në faqen 7. Në opinioni ditës, pak nga maja e icebergut për të vijuar me eja mblidhemi këtu të hymë në grevurie në faqen 20. Nëna ekzekuton vajzën donte të shkonte në ekskursion në faqen 11. Do të vijoj më tej me të tjera shkrime, të cilat do të mund të lexoni në suplementin në brëndësi të gazetës shqiptare. Enkeledi Big Brother 7 se trathoi gruan Francesca Hot Arianciani, puthet me modelen Joana u pajtova me Anajdin Dasëm me Janin. Janë këto edhe shkrime që bashkëshoqërojnë këtë shkrim, të cilin do të mund të lexoni në brëndësi të kësaj gazete. Ndërimi i identitetit, jo emra fëmijë është mëdhenjë në faqen 8. Artistët në protest, Ilir Kërni, nuk kanë bërë shantazh. Projektohet festa e maturës, vdes në aksident 18 vjeçarja, pavionet me zgjedhje, jateza e plotë e anglishtes në faqen 8. Dhe me këtë shkrim ne kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës shqiptare për ditën e sotme dhe të suplementit të saj, dhe do të kalojmë tek gazeta e Radhës që është Dita. Do të ndalemi te kjo e përditshme, cila mbërrin çdo ditë në redaksinë e Channel One për të parë se cilët janë titujt e saj kryesor për ditën e sotme. Dhe Dita vjen me kryeartikull çfarë po fshe sa i miri, një pyetje kjo, përgjigjen e së cilës do të mund ta lexoni në brëndësi të kësaj gazete të gjitha detajet. Për të vijuar më pas çfarë kanë nxjerr hetimet e para për Sajmirin, Bajramin të arrestuarin në Divjak, është kjo ngjarje pra dedikuar zhvillimeve nga Divjaka, hetimet e deritanishme, ndërsa shohim të tjera shkrime, Albin Kurti, rimëkëmbja e Kosovës, Pathaçin dhe Mustafën, ekskluzive flet lideri i vetë vendosjes, misioni i ri, Thaçit është misioni
i cili në fakt vjen dhe është i rëndësishëm sa i takon zhvillimeve politike në rajon dhe në Kosovë. Protestuesit me tre gishta dhe disa foto pikante të mitingut të djeshëm, fotoreportaj nga fyrjet me banane për policët femra, tek fëmijët me flamuj dhe deputetët e sëmur. Kanë qënë këto disa nga titujt kryesor të gazetës Dita për ditën e sotme, këtu kemi mbyllur pasqyrimin e shtypit të ditës për këtë ditë të shtunë, do të përqëndrojmë në disa nga zhvillimet kryesore të 24 orëve që kemi lënë pas dhe do të jemi me grevën e Uris, e cila vijon në fakt dhe ka hyrë në ditën e saj të katërt. Greva e të shkarkuarve nga administrata vazhdon, ndërkohë që gjendja e disa prej tyre është paraqitur e rënduar veçanërisht rreth orës 11 të darkës, pra rreth orës 11 një greviste ka lënë në fakt grevën për arsye shëndetësore, është tërhequr pra, por nuk dihet ende nëse është rikthyer apo jo për të vijuar sërish në mbrojtje të kauzës së tyre për rikthimin me të drejtat që u jep nënpunësi civil në punë. Në orët e vona të mbrëmjes, pranë tyre ka qenë edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili ka shprehur shqetësimin për indiferencën e qeverisë ndaj kërkesave. Ndjekim detajet e të cilat na i sjell kronika në vijim. Vazhdon greva urisë të larguarve nga administrata dhe në orët e pasdites ka patur përkesim të gjendjes së një prej grevistëve. Gladolia Bardoshi është ndjerë keq dhe në orët e pasdites për shkak të mos ushqyerjes. Ajo është vizituar nga mjekët, por më pas ka rezultuar se ka patur probleme me stomakun dhe tensionin. Në këtë kushte është dërguar në spital për të marrë serum dhe më pas të shtrikthyer rreth orës 19:00. Në orët e vona të mbrëmjes grevistët janë vizituar dhe nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Ai ka shprehur shqetësimin për mos reagimin e qeverisë. Ajo që na shqetëson është jo vetëm pashpirtësia që është materializuar në sjelljen e paligjshme të Edi Ramës, krahasi këtyre burrave, grave, krye familjarëve, si përfaqësues të mbi 8000 bashkëqytetarëve tanë, por edhe vazhdimi i kësaj pashpirtësie në formën e shurdhërisë, arrogancës, përbuzjes për fatin e bashkëqytetarëve. Greva Uris është vizituar dhe nga deputetë të tjerë të Partisë Demokratike, mes të cilëve dhe ish kryeministri Sali Berisha. Njëra grev partie, tjetra grev kafshatës gojës. Dhe kur zoti Meta në parlament, kryetari shpalli greven për shkak të Edi Ramës, jo për shkak timin, edhe që ai më thoshte lere të vdesi aty, po unë njeriu në grevurie e që njeri në grevurie. Nga autoritetet shëndetësore është vënë në dispozicion të grevës një ekip mjekësor, ndërsa një ambulancë vijon të qëndroj për para grevizve. Dy mjek kanë kryer kontrole sa i takon gjendjes shëndetësore të grevizve. Opozita në Tiranë gjatë ditës së djeshme ka kërkuar dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama gjatë protestës së thirrur para selisë së qeverisë pas akuzave për trafikun ajror të drogës. Lideri i Demokratëve Lulzim Basha gjatë fjalës së tij para protestuesve akuzoi Ramën për pakte parazgjedhore për kartelin e drogës, ndërsa u kujdes që të përcilte mesazh të qartë se protesta është një manifestim për Shqipërinë në Europë. Shqipëria nuk është vendi i drogës, Rama ik, ka qenë mesazhi protestës së opozitës në mbrojtje të kauzës për një Shqipëri drejt Evropës. Kreu i Demokratëve Lulzim Basha ndërsa e ka cilësuar kryeministrin Rama si përgjegjësin kryesor për situatën e trafikut të drogës, teksoi se vendi ka nevojë për një zot shtëpie, jo për pengje narkotrafiku. Shqiptarët u ngritën e po ngrihen me thirrjen e opozitës për treguar me gisht Edi Ramën si përgjegjësin kryesor për këtë gjëm, duke i kërkuar të largohet sepse vendi ka nevojë më shumë se kurrë për zot shtëpie në krye të qeverisë dhe jo adjutant dhe pengjet narkotrafikut. Në fjalën e tij, Basha u ndal edhe tek rëndësia që ka marrë statusi të vendit kandidat, duke u shprehur se protesta opozitës në luftën kundër drogës shkon krahas me vlerat që bashkojnë historinë e Shqipërisë me aspiratat europiane. Kjo është Shqipëria që lufton, që ndeshet, që sakrifikon për vlerat që bashkojnë historinë e saj me aspiratat e saj europiane. E meritojmë statusin e vendit kandidat. Edhe për këtë protestë që po bëjmë sot në këtë bulevard të nderit dhe të shpresës, për këtë mesazh të madh që po u japim të gjithë bashkë,
Europës dhe partnerit ton strategjik, Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Shqipëria nuk është narkotrafiku. Me përfundimin e fjalës së kreut të demokratëve Lulzim Basha, protestuesit u zhvendosën pranë çadrave të ngritura nga të shkarkuarit nga administrata, të cilët prej 3 ditësh janë në grevë, ku i kërkojnë qeverisë rikthimin e tyre në vendet e punës. Shqipëria pritet të ketë gati dokumentin e ri të strategjisë së sigurisë kombëtare deri në fund të muajit korrik. Ky dokument vjen pas 5 vjetësh pas antarësimit në NATO në kushtet e krimit të realiteteve të reja brenda dhe jashtë vendit. Brenda muajit korrik të këtij viti, Shqipëria do të ketë një dokument të ri të strategjisë së sigurisë kombëtare. I ftuar në intervistë e mbrëmjes përballë gazetares Klara Dervishi, zëvendës ministri i punëve të jashtme Sokol Dervishi ka theksuar nevojën e krijimit të dokumentit të ri 5 vjet pas antarësimit në NATO. Kjo strategji e re, sipas tij, është mbështetur mbi konsolidimin e institucioneve të brendshme dhe vjen si nevojë e analizimit të ngjarjeve me qëllim parandalimin e tyre. Ne kemi arritur konkluzionin që vendit i mungon një qasje strategjike në kuptimin e një planifikimi apo analize strategjike të gjithë rreziqeve që i kanosen vendit, burimeve që vendi ka në dispozicion, një planifikimi strategjik se si vendi i përdor fuqitë dhe kapacitetet e tij dhe një mbështetje strategjike, buxhetimi strategjik sektorëve prioritar për të shkuar drejt një harmonizimi të gjithë këtyre elementeve. Strategjia e re sigurisë kombëtare sipas Dervishit synon dhe krijimin e një strukture e cila do të merret me koordinimin dhe harmonizimin e veprimeve të gjitha institucioneve për të patur një mbrojtje më të mirë, për të shmangur dublimet e punëve të institucioneve dhe për të ulur kostot buxhetore. Krimi i një agjencie të sigurisë kombëtare në nivel strategjik do të facilitonte jashtëmase të gjithë të problematikë që ne poshtrojmë, por nga pikpamja e grumbullimit të gjithë problematikës, të gjithë informacionit dhe harmonizimit për të shkuar drejt zgjidhjeve racionale, zgjidhjeve të mençura dhe zgjidhjeve që i paraprin ngjarjeve, ka nevojë për një koordinim shumë të mirë. Nga pikpamja e vlerësimit periodik të rrezikeve. Sipas Dervishit, të zhvëritur se të gjitha institucionet punojnë të koordinuara, strategjia e re sigurisë kombëtare pritet të garantojë zbatimin e të gjitha angazhimeve të ndërmarra nga institucionet duke garantuar dhe kohezionin e nevojshëm, ndërkohë që vlerësohet se nuk do të ketë përplasje me institucionet e tjera të sigurisë, të cilat do të vazhdojnë punën sikur se kanë vijuar deri më sot. Drejtori për zgjerimin në Komisionin Evropian, Christian Danielson, njihet me reformat sa i takon statusit të marrjes nga Shqipëria të vendit kandidat në Bashkimin Evropian dhe reformat e qeverisë nga dy ministrat e kabinetit Rama, Tahiri dhe Gjosha. Qeveria është angazhuar të luftojë krimin e organizuar si dhe trafikun e qenieve njerëzore, kështu është shprehur ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri gjatë një takimi me drejtorin e përgjithshëm për zgjerim në Komisionin Evropian, Christian Danielson. Zyrtari i Brukselit prej 2 ditësh po vjon vizitën e tij në Tiranë në kuadër të hartimit të raport progresit e që më pas dokumenti do të vendos për fatin e Shqipërisë lidhur me marrjen e statusit të vendit kandidat në muajin qershor. Në një konferencë për shtyp, Tahiri informori Danielson lidhur me rezultatet e policisë së shtetit, krimin e byros kombëtare të hetimit, si dhe ligjin e ri për policinë e shtetit. Dhe sigurova dhe Ministria e Punëve të Brendshme janë thellësisht të angazhuar për të luftuar pa asnjë dyshim krimin e organizuar dhe korrupsionin, veçanërisht korrupsionin e niveleve të larta, trafiqet e paligjshme dhe trafikun e qenieve njerëzore. E garantova drejtorin e zgjerimit për vullnetin ton për të mos u ndalur për asnjë çast përballë cilës do vështirësi. Nga ana tjetër, drejtori për zgjerim në Komisionin Evropian Danielson, duke folur për statusin e vendit kandidat për Shqipërinë, u shpreh se ky është një objektiv kombëtar dhe se për këtë duhet punuar fort në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Për sa i përket statusit të vendit kandidat për Shqipërinë, besojmë që lufta kundër krimit organizuar dhe korrupsionit janë kërkesa thepsore për progresin e Shqipërisë në integrimin e saj në Bashkimin Evropian dhe janë pikërisht krimi organizuar dhe korrupsioni ata elementë të cilët minojnë aftësinë e individëve dhe komuniteteve bizneseve për të gëzuar ato të drejta që janë të thëna fare mirë si shtyllat kryesore të demokracisë. Dhjetorin e kaluar shtetet anëtare të Bashkimit Evropian bën një gjë të qartë, që ardhmja evropiane do të varet nga aftësia e Shqipërisë për të siguruar që ka një shtet të së drejtës që është i fortë dhe rezultatet të jenë të forta, solide, por dhe të qëndrueshme në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit.
dhe ky do të jetë fokusi që do të dalë në raportin e Komisionit Europian javën që vjen. Më herët në një tjetër takim me ministrin e Integrimit Klajda Gjosha, diplomati Christian Danielson u shpreh se përpjekjet e qeverisë për arritjen e reformave kanë qenë të duhura. Zhvendosemi në Çorovod nga ku kryetari i parlamentit, njëkohësisht kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta deklaroi se brenda mandatit të parë qeverisës në Skrapar do të hapen 1000 vende të reja pune, që do të ndikojnë në zbutjen e problemeve sociale në këtë zonë dhe rikthimin e saj në destinacionin e preferuar turistik. Deklarata u bë gjatë inaugurimit të një biznesi fason ku do të punësohen rreth 300 persona dhe kryesisht të gjinisë femërore. 300 qytetarë janë shtuar listës së të punësuarve në qytetin e Çorovodës. Kjo falhapje si një tjetër biznesi fason, ku të pranishëm kanë qenë një pjesë e kabinetit qeveritar së bashku me kreun e kuvendit Ilir Meta. Ky i fundit premtoi më shumë vende të reja pune dhe mundësi zhvillimi, edhe në zonat e pafavorizuara dhe larg tregjeve apo qendrave të mëdha. Për zonën e Skraparit, Meta premtoi 1000 vende të reja pune brenda këtij 4-vjeçari. Ne mbështesim punësimin, ne mbështesim zgjidhjen e problemeve sociale. Jam i sigurt se duke vazhduar në këtë mënyrë ne, jo vetëm, brënda tyre 4 viteve, do të mund të hapin pak të 1000 vënde pune këtu në qytetin e Çorovodës, po jam i sigur që do të arrim të hapim 10 ramira dhe 100 ramira vënde pune në të gjithë Shqiprin. Shumë shpet do të marim pies edhe në shumë aktivitete të njashme e shumë zonat tjera të Shqipëris. Edhe për Ministrin e Mirëqenies Sociale dhe Rinis, biznesi fason do të ketë mbështetjen e përhershme të qeveris, pasi është një ndër rrugët që në përmjet punësimit sjell zhvillimin e vendit. 300 vënde, 300 herë faleminderit Nikolin, dhe të jemi shumë mirënjohës gjithë për 300 qytetarë, edhe më vjen mirë që nuk janë vetëm gra dhe vajza, por janë dhe djem dhe bura që fillojnë punë. Më vjen shumë mirë që t'ju themi sot puna mbar. Gjithashtu, në fjalën e tij, kreu i kuvendit theksoi se projekti TAP do të ndihmojë zhvillimin e ekonomisë dhe Skrapari është një vend i cili do të përfitojë nga ky projekt. Prurimi i rrugës së re të kanioneve duket se do të rikthejë sërish në këtë zonë kreun e kuvendit. Ne shumë shpejt do të rikthehemi këtu gjatë javës që vjen për të përruar rrugën e re të kanioneve. Në përfundim të konkursit ndërkombëtar për krijimin e një imazhi të ri për Shqipërinë, qeveria shqiptare dhe kompania fituese kanë ftuar qytetarët të japin kontributin. Sipas drejtorit për komunikim në kabinetin e kryeministrit Endri Fuga, synohet jo vetëm zhvillimi një koncept imazhi sa më profesional, por edhe mënyra se si vendi ynë shihet nga të huajt. Vetë shqiptarët tashmë do të mund të tërheqin turistët dhe investitorët e huaj për investime në Shqipëri. Kjo do të bëhet e mundur fal kompanisë fituese Strawberry Frog, e cila fton shqiptarët që pikë së pari ta duan ata më shumë se çdo vend tjetër vendin e tyre. Në një deklaratë për media, drejtori për komunikim pranë kryeministrisë Endri Fuga theksoi se kjo iniciativë synon krijimin dhe promovimin e Shqipërisë për tek kufijve. Kemi të bëjmë me një lëvizje e cila synon të promovojë vendin tonë. Dhe sigurisht duke qenë se bëhet fjalë në fund fundit për promovimin e Shqipërisë, qeveria shqiptare dhe kompania fituese Strawberry Frog dëshirojnë të ftojnë secilin prej jush të vizitoni faqen e internetit, ku jo vetëm mund të shikoni disa nga konceptet e zhvilluara deri më sot, por edhe të komentoni, edhe të sugjeroni, duke dhënë mendime, ide të reja për këtë nismë kaq të rëndësishme. E ndërsa drejtori për marrëdhëniet me publikun pranë kryeministrisë Endri Fuga ftoi qytetarët të bëjnë pjesë e kësaj nisme me anë të sugjerimeve dhe komenteve në faqen e internetit newalbania.trumbl.com, duhet të presim që kjo adresë të jetë aktive. Do zhvendosemi në zgjedhjet në Parlamentin Europian, të cilët kanë nisur që prej datës 22 dhe në fakt pas kanë nisur me Holandën dhe për të zhvendosur më pas tek Britania. Gjatë ditës së djeshme ka qenë radha e çekëve dhe irlandezëve për të votuar në zgjedhjet parlamentare europiane, e cila do të zgjasë deri ditën e sotme. Pra sot ky proces do të shënojë dhe fundin e tij dhe do të kemi dhe përfaqësuesit e zgjedhur. Të drejtën e votës për Parlamentin Europian e kanë rreth 400 milion njerëz në 28 shtete anëtare. Europianët sot po votojnë në ditën e dytë në kuadër të zgjedhjeve katërditore për zgjedhjen e anëtarëve të Parlamentit Europian. E teksa ditën e parë votuan britanikët dhe holandezët. Gjatë ditës së sotme do të jenë qytetarët e Çekisë dhe Irlandës, ata që do të hedhin votat e tyre për Parlamentin e ri Europian. Rreth 400 milion njerëz kanë të drejtë vote në 28 shtete anëtare të Bashkimit Europian.
Gjatë 4 ditëve votime, ata do të zgjedhin 751 përfaqësues, që do të ndjekin seanca në Bruxelles dhe Strasbourg, nga viti 2014 deri në 2019. Vendet parlamentare janë të caktuara për secilin shtet antar të Bashkimit Evropian në bazë të popullsisë. Më shumë vende shkojnë për Gjermaninë 96, Francën 74 dhe për Mbretërinë e Bashkuar e Italinë 73. Vendet më të vogla, Kipro, Malta, Estonia dhe Luksemburgu, kanë nga 6 secila. Shikues të Channel One, ka qenë dhe kjo kronika përmbyllëse. Këtu kemi mbyllur gjithçka që kishim përgatitur për ju sot. Sigurisht do t'ju lë në shoqëri në rubrikën e kalendarit historik. Së bashku do të rishihemi në fleshin informativ të orës 9 dhe në edicionin lajmeve të orës 12 për zhvillimet dhe informacionet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Ju uroj që të kaloni një fundjavë sa më të këndshme në shoqërinë e familjarëve dhe të dashurve tuaj. Bashndajemi këtu, miropafshë. Unioni Protestant u formua në vitin 1608 me synimin për të mbrojtur të drejtat, tokat dhe personat e këtij grupimi. Unioni u formua pas perandorisë romake dhe vendosjes nga Duka Maksimiliani I Pari I Bavarisë të katolicizmit romak në 1607. Më tej krahu I reformimit fetar apo I ashtu quajturi protestantizmi në udhëheqjen e Martin Luther filloi në Gjermani, më pas u përhap në vendet e Europës Lindore dhe në shtetet skandinavisë. Më vonë edhe protestantizmi u nda në dy pjesë, luterian dhe të reformuar. Disa nga këta, sikur edhe Luteri, vazhduan në bashkëpunim të ngushtë me mbretërit dhe udhëheqësit politik. Ky grup nuk dëshironte që kisha të ndahet nga qeveria, këta nuk pajtoheshin vetëm me disa mësime të kishës katolike, por kundrejt përkrazëve të Luterit, qëndronin reformistët radikal, të cilët dëshironin ndryshime rrënjësore. Disa nga ata I vënë në pikpyetje dhe mësimet themelore të krishterimit, madje dhe kryqëzimin. Kurse një pjesë tjetër e refuzonin librin e shenjtë të gjitha parimet e jashtme të krishterimit. Anabaptistët ishin një grup reformatorësh fetar të cilët kishin dalë në shesh në fillim të shekullit të 16. Këta kundërshtonin pagëzimin e fëmijëve dhe këtë pagëzimin e konsideronin si të shpikur nga kisha dhe papa. Shkrimtari Toni Lin në librin e tij Historia e mendimit të krishterimit shkruan: "Shumica antarëve të këtij grupi, pra anabaptistët, u burgosën nga kisha, mandej u doshën dhe u vran." Kalvinistët ishte grupi tjetër I protestantëve. Lideri I tyre ishte John Calvin, kurse grupi I tyre u themelua në Gjenevë. John Calvin, duke akuzuar murgërinë në kisha, arriti të krijojë grupin e tij të krishterë, të bazuar tek tërheqja në vetmi. Në vitet e para të shekullit të 17, doli në shesh lëvizja e pietizmi, apo murgjërimi, duke kritikuar gjendjen e atëhershme të kishave protestante. Sipas tyre, nuk mjaftonte vetëm pagëzimi në kisha dhe prezantimi mësimeve luteriane. Sipas pietistëve, krishterimi I vërtet nuk është vetëm një përmbledhje e caktuar e mësimeve të krishterë, të cilat duhen besuar, por duhet që këto ndryshime rrënjësore të themelore në to. Pietistët u jepnin rëndësi të madhe murgërisë apo misticizmit dhe ato e konsideronin si një margaritar të krishterimit. Aktualisht, kjo lëvizje ka ndikim dhe forcë së madhe mbi kishat luteriane. Tani protestantët janë të ndarë në shumë grupe, ndahen në fraksione luteriane si kalvinistët, baptistët dhe puritanët. Të gjitha këto sekte tani veprojnë të pavarura nga njëra tjetra dhe në shtete të ndryshme, por në përgjithësi mund të thuhet se dalja e protestantizmit në shesh ishte kryengritja e dytë e madhe në fenë e krishterë. Zhvillimi protestantizmit u bë shkak I dobësimit të kishës katolike. Brooklyn u përrua në 21 maj 1883 në antikujt e bandave muzikore dhe fishek zjarëve në qytetin e New Yorkut. Ura 283 metra e gjatë mbi lumen East lidh Manhattanin me Brooklynin dhe në atë kohë ishte ura më gjatë në botë. Në fillim shumë njerëz I shmangëshin përdorimit të saj nga frika se mund të shembej, por për të krijuar besimin tek njerëzit, udhëheqësit e bashkisë I kërkuan pronarë të një cirku që të marshonte bashkë me 21 elefant në përurën e Brooklynit. Kjo edhe I dha fund shqetësimeve të qytetarëve.
Nikola Koperniku, lindi me 19 shkurt 1473 në Poloni dhe vdish me 24 ma 1523, u bë njëri nga astronomët më të shuar europian me teorinë e tij të lëvizjes së planeteve në përorbita rreth diellit. Me zbulimet e tij ai krijoi një botë kuptim të ri pas mesjetës. Përveç kësaj ai ishte astrolog, astronom, jurist, fizikant, diplomat, ekonomist, matematikan, mjek qeveritar dhe ushtar. Kombësia e Kopernikut që nga shekulli 19 u bë shkak për shumë kundërshtime të ashpra. Një gjë është e qartë, se ai ishte ose polak ose gjerman. Kjo pasqyrohet në emrin e tij. Në gjermanisht ai quhet përgjithsisht Nikolaus Kopernikus, për shkak të versionit të latinizuar nga mbiemri. Polonisht ai quhet Nikolaj Kopernik. Koperniku ishte biri një gruaje gjermane. Kombësia e atit është ende e paqartë. Qyteti i tij lindjes Thorn, pa kohë pas lindjes së tij, kalon në sundimin e mbretit polak, kështu që ai formalisht njihet si polak. Koperniku, biri një tregtari, lindi më 1473 në Poloni në qytetin Torni. Në Krakovë dhe shumë universitete, ai studioi matematikën, astronominë, teologjinë, drejtsinë dhe mjekësinë, që nga vitin 1512 derisa vdiq, ai jetoi në Frankfurt, një qytet i vogël në Prusinë Lindore, ku e mërua kanonik në katedrale. Koperniku në fakt është specialist i së drejtës kanonore, disiplinë të cilën arriti gradin doktor. Puna si kanonik në katedrale i plotësonte nevojat ekonomike, kështu që mund të kushtojë hulumtimeve shkencore të trupave qellore. Astronomia ishte disiplina e tij e preferuar. Pozicioni gjeografik i Fraunburgut, që ndodhej në Bregdet, e favorizonte punën argëtuese të tij. Koperniku e vendosi observatorin dhe vendbanimin në një nga kullat mbrojtëse të Bregut. Instrumentat e tij ishin shumë të thjeshta, por më i madhi i vazhduesve të tij ishte Tycho Brahe. Ndihmesa e tij në astronomi, që është një ndihmës mjaft e madhe, qëndron në një teori me kundërshtimin e ideve të pranuara deri atëherë. Nuk është kupa qellore që bën një rrotullim të përditshëm rreth tokës, por shtoka që rrotullohet rreth boshit të saj imagjinar dhe përshkon në të njëjtin kohë një rrotullim rreth diellit. Koperniku arriti në këtë përfundim pasi studioi astronomët grekë e arab për edhe vrojtimet vetjake. Toka nuk është qendra e universit, por një nga planetet që rrotullohen rreth diellit. Kjo frazë thjesht është parimi themelor i pikpamjes kopernikiane për një nga miliona trupat e tjerë qellor. Koperniku në përfundimet e tij arriti pas shumë fakteve shkencore, por do të duhej të vinte gjysma e shekullit të 19 për ta provuar atë përfundimisht. Sot ende Koperniku vërtetoi që kjo nuk ishte e vërtetë, ne themi ngritja apo ulja e diellit në fillim dhe në fund të ditës. Sigmund Freud, në një nga veprat e tij, thotë se gjatë rrjedhjes së kohrave, shkenca i ka dhënë dy goditje mendimit naiv që njeriu kishte për vlerat e tij. Herën e parë kur Koperniku nuk e pranoi tokën si qendrën e universit, dhe e dyta kur Darwini provoi të heshtë njeriu pozicionin e privilegjuar që besonte se zinte përballë botës së kafshëve. Përpara Kopernikut mendohej se dielli dhe yjet ishin krijuar në funksion të tokës dhe toka në funksion të njeriu. Kur ai shpalli se universi nuk rrotulloi rreth planetit ton, vedia njerëzore postoi një traumë shungulluese. Koperniku pati një ndikim aq revolucionar në botë kuptimin që njerëzit kishin për botën, sa dhe vetë bashkohës i ti Kristofor Kolombi mund të mendoj se kishtë arritu një lavdita atil.